Zoti Meta, faleminderit që jepni këtë intervistë për CRI Shqip, radion e jashtme të Kinës. Ju ndodheni në një vizitë zyrtare në Kinë. Si kryetari i parlamentit, së pari dua t'ju pyes si i mendoni shkëmbimet parlamentare me Kinën dhe si mund të thellohen ato më tej? Është kënaqësi që jam si kryetari i parlamentit të Shqipërisë për këtë vizitë në Kinë, në krye të një delegacioni gjithëpërfshirës të parlamentit tonë. Dhe natyrisht që kjo vizitë synon për t'i dhënë një dinamik të re gjithë shkëmbimeve ndërparlamentare dhe midis institucioneve të ndryshme të vendit tonë dhe të Kinës. Dihet që në Shqipëri ekziston një konsensus i gjerë për të zhvilluar me një dinamik të re marrëdhëniet e gjithashme me Kinën. Grupi i miqësisë me Kinën është një ndër grupet më të mëdhenj dhe më aktiv në parlamentin e Shqipërisë, kjo ka domethënien e vet. Dhe në këtë drejtim besoj se jemi në një moment mjaft qëndrueshëm, mjaft shëndetshëm të shkëmbimeve jo ndërparlamentare, por të gjithanshme midis Shqipërisë dhe Kinës, dhe besojmë në një marrëdhënie të shkëlqyer afatgjatë midis dy vendeve në interes reciprok edhe të popujve tonë. Së shpejti në Riga do të mbahet samiti i 5 i udhëheqësve midis vendeve të Europës qendrore dhe lindore dhe Kinës në të ashtu quajturin bashkëpunim 16+1, Shqipëria pjesëmarrëse aktive. Si e gjykoni se vendi ynë duhet të koordinojë bashkëpunimin me Kinën, bashkëpunimin ekonomik dhe tregtar, dhe nga ana tjetër të rakordoj agjendën e integrimit evropian? Bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kinës po ecën me rezultate të prekshme. Kina po bëhet një partner gjithnjë më i rëndësishëm tregtar dhe ekonomik i vendit tonë. Njëkohësisht investimet kineze janë në rritje në Shqipëri, në fusha nga më të ndryshmet dhe nga më të rëndësishmet, që nga aeroporti i Tiranës në fushën e energjisë, të naftës, të industrisë bakrit, të telekomunikacionit, e kështu me radhë, dhe natyrisht edhe në kuadër të nismës 16+1, Shqipëria ka qenë dhe është mjaft aktive dhe të synon të japi dhe kontributin e saj nga i cili dhe të përfitoj për zhvillimin e projekteve me interes rajonal. Një ndër këto projekte më të diskutuarit ka qenë rruga e Arbrit, e cila ndihmon edhe për një lidhje më të mirë të Shqipërisë me Maqedoninë, po ndërkohë janë diskutuar edhe projekte të tjera në fushën e infrastrukturës, të porteve, të ekurudhave dhe kështu me radhë, dhe ne shpresojmë se nga kjo iniciativë do të ketë një interes gjithnjë më konkret, jo vetëm për Shqipërinë, por për vendet e rajonit tonë, dhe me këtë rast do të theksoj edhe rëndësinë të vendosjes të sekretariatit për koordinimin e arsimit të kësaj nisme në Shqipëri, pasi në këtë mënyrë do të plotësoj edhe harta e gjeografike, le të themi, e përfaqësimit të kësaj nisme të aspekteve të ndryshme në gjitha vendet e rajonit tonë. Ka përpjekje në fushën e legjislacionit për t'i mbrojtur, nxitur, për të thithur më shumë investime nga Kina? Ne kemi disa marrëveshje të veçanta, ato të mbrojtjes së ndërsjellë të investimeve, ato të eliminimit të taksimit të fiqt, por edhe lehtësirat tjera janë bërë dhe do të bëhen akoma tej për sa i takon procedurave të marrjes vizave, dhe absolutisht në Shqipëri ka një klimë mjaft miqësore dhe mikpritëse ndaj investimeve kineze, gjë që tregon vetë rritja e tyre. Ka problem integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe bashkëpunimi nga ana tjetër me Kinën? Kina ka vendin e saj të veçantë në historinë e marrëdhënieve të Shqipërisë dhe do të ketë vendin e saj të veçantë edhe në të ardhmen. Kina nuk ndërhyn vendimet politike që marrin vendet caktuara përfshirë dhe Shqipërinë, dhe në këtë drejtim ne shohim bashkëpunimin me Kinën si komplementar dhe jo si përjashtues me procesin e integrimit evropian, ku
Shqipëria është e përfshirë, pasi dihet që Shqipëria është në Europë, ashtu sikurse dihet që edhe vendet tjera mjaft rëndësishme të Bashkimit Evropian kanë një partneritet shumë të fuqishëm dhe aktiv me Kinën. Le t'i kthehemi gjendje e situatës në Shqipëri. Ju keni qenë shumë aktiv ditë të fundit në media me disa intervista dhe pika kryesore është a do të vazhdohet koalicioni i Lëvizjes Socialiste për Integrim me Partinë Socialiste tani që është thuajse në fund të mandatit të parë. Ju si e shikoni këtë gjë? Për mua është e rëndësishme që ky koalicion të përmbush me përgjegjësi pritmëritë e qytetarëve shqiptarë deri në fund të këtij mandati dhe jemi aktualisht në momente të rëndësishme të ecurisë reformës drejtësi, të realizimit të reformës zgjedhore, të vendimeve të rëndësishme që Bashkimi Evropian do duhet marrë për Shqipërinë, për sa i takon çështjes koalicioneve të ardhmen, natyrisht ato do të vendosen me aforumet respektive të forcave politike. Për ne është e rëndësishme të shtojmë kontributin për stabilitetin e vendit, për reformimin e tij dhe në këtë drejtim dihet që kontributi i Lëvizjes Socialiste për Integrim do të jetë në rritje. Ka disa zëra nga baza për ta shtuar të themi rolin e LSI-s në qeverisje. Si shikoni këto zëra? Mendoj se LSI ka potencial për të kontribuar akoma më mirë se sa deri tani për mirëqeverisjen e vendit. Dhe pika e fundit dhe është ligji për importin e mbetjeve, si e shikon LSI tani pas kthimit të ligjit nga Presidenti i Republikës? Na duhet të lexojmë me vëmendje argumentet e Presidentit të Republikës dhe njëkohësisht duhet të kemi në konsiderat se ky ligj që ka shkaktuar një ndjeshmëri të gjerë për shkak të çështjes e cila ka sensibilizuar prekosh opinionin publik dhe shoqërinë civile, duhet të na ndihmoj për ta forcuar dialogun më tej me shoqërinë civile në interes të publikut të gjerë.